gjithatë, është deklaruar në media në fakt se keni pasur një konflikt edhe me zotin Pierin Dreu, kryetarin e Bashkisë së Lezhës, gjatë kohës që keni qenë i deleguar politik në këtë qark. Nuk e di si qëndron e vërteta në lidhje me këtë? Nuk kam patur konflikte të natyrës politike apo personale, për arsye se përgjithsisht unë i shmang dhe i evitoj konfliktet, me besimin që nga konfliktet nuk prodhohet asgjë. Sigurisht që unë kam shërbyer për një periudhë caktuar si drejtues politik i qarkut të Lezhës, ku kam patur qëndrimet e mia, kam disa standarde të cilat nuk i cënoj, nuk i thyej përballë askujt, as përballë vetes time, kështu që sigurisht ka patur divergjenca në qëndrime, por jo konflikt. Divergjenca në qëndrime kanë qenë pjesë e natyrshme e pozicionit tim dhe qëndrimeve të mia dhe parimeve që unë ndjek në jetën time. Kam ndjekur gjithë jetën dhe vazhdoj të ndjek. Por jo konflikt. Na kuptoj qartë. Megjithatë, të paktën nga ajo periudhë, nga sa arrini të kujtoni apo të sillni në vëmendje si ka qenë bashkëpunimi me zotin Dreu? Pa tjetër që nuk kam pasur në bashkëpunim, sepse kemi qenë në funksionet ndryshme sa i përket bashkëpunimit institucional. Në aspektin politik, besoj që nuk ka rëndësi të madhe publike nivelli bashkëpunimi që kam patur me zotin Dreu. Por kam patur divergjenca, pa tjetër që kam patur divergjenca, të cilat janë bërë dhe publike, nga zotin Dreu kryesisht. Jo nga unë, se unë si kam bërë në herë publika dhe s'kam nërmend të i bëj publike gjërat që nuk e kanë vendin e publik. Jo, në fakt se doja të pyesja ku cila ishte pika kryesore ku rrugët tuaj ndaheshin, për shembull. Po ka patur qëndrime të ndryshme. Një ndër gjërat e cila ka marrë dhe vëmendje publike ka qenë qëndrimi për menaxhimin e Bregdetit, për shembull. Ka patur divergjencë në qëndrimet e mia, të cilat janë tashmë publike. Unë kam patur vazhdoj të kem një qëndrim krejt tjetër në lidhje me menaxhimin e vizë bregdetare, kësaj pasurie publike, e cila në vend që të shndrohet në dobi publike, shpesh herë në shndrohet në dëm publik.